E shita 1900. A po bën djathi mirë? Po, mirë, 4 euro për kilograme. E menoj me rrit numrin apet. Apet me rrit, a? Po, Me po. rrit, mi hek, me rrit, mi hek. Po. Që shtë shkon Nuk muj me nejtu në patu. Dhe në së... Ato për uri mi vendosë ato kohë. Urit. Po mirë javë ke, po a piratojnë bile. Po, jo po. Si pension, njështë shumë mirë. Si Se pensionist? 8 vite jem dalë, kur punën nuk e nali. Po merrna me boshe, me speca, me këto çka janë me kompira, me... Para një jave e kom shit një të madhe. Nuk dalë në treg, kur nuk më Po, a? ja, nuk më bjen me dalë në treg. Pas Me 25 orë jam dalë. Tash i kum bo një hektar e 25. Fabrikën? Rrymin e kum prodhu në Kosovë no. Po tu kom se me kërë, se kërë s'kisha. Në atë vak, Po tu i kom tre këtje. që pi punon, a? Po, i kom një hektar e 30 orë i kom gron, tjerat i kom lonë për misër. I du, po do me që as kom flejt ato. Përshëndetje për Kate, sot Po, jena në përshëndetje. fshatin Lugagji, Lugagji. edhe jena taku me bacin Rahim Avdiu. Bacin Rahim që shi, si mirë, me si jeni, shnet, Mirë, faleminderit. a je mirë? Mirë. E zonëm të punu, Po. qa ke të bo, po na kallëzon. Ke është të punuar që atë në livadh do ato për uri mi vendosë ato kohë. Urit? Po. Po të bojnë dëm urit, a? Po, po, dëm, për prish livadhin, për prish oborrin. Po. Edhe shabone, Edhe i vendos ato kokra. do kokra, a? Mira hatu, a? Po, mirë hatu. Mirë javë ke bo, a piratojnë bile. Po, jo po. Që shi ti? Mirë, mirë. Me Ramazan? Si pension, njështë shumë mirë. Si Se pensionist? 8 vite jem dalë, kur punën nuk e nali. Që 8 vite e dalë në pension, punën nuk e nalë. Kur Çka po hiq. bën, bacin Ha? Rahim? Po merrna me boshe, me speca, me këto çka janë me kompira, me tonat. Bravo të Ka pak. kolloj. A po bojnë? Edhe merrna që tu i kom tri frym, Tri frym. Po. Hajde i shomi. po, e bili një e kum shit që tash. Një shita, a, që të pishe pas këtë mirë. Po, që tu e Ku e kum lënë. more këto? Ku ty be djallin e kom punëtor. Loq ku ka. Shumë ku ka. Ai, unë jem dopi vllaznive, se e kum pas firmën tem. Po, Po tash e kum zvoglu numrin. sa copa i ke pas? I kum pas të në 7 copa. Po, a? Po, ty. E kur i zvoglove? Po, si i na do me vllaznia, po ti. Po, tani se cillit ka pak, a? Po, tani i kum majt tim 5, që të 5 e 6 e, po, Tash që të tri, a? që të tria, po, para një jave e kum shit një të madhe, Një të madhe e po, shita, a? po. Sa e shite? e shita 1900, Po, 1900, po. hajde i shofmi pak. që, A ke, op, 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 dër, se tutën këta. Tutën. A ke lopa? A, lop, A bek? lop, lop, Pse e shite? e shita se S'po të vynë, nuk a? gjoj ke veç. Nuk gjoj ke. Po, valla, nuk gjoj ke veç. Ti Ha? tamlin për vete, a? Për veti A po edhe sheti? shes ka pak, djath ma shumë. Po, a? Po, ma shumë. A po bën? To me ledhe, po, qysh e, po. Që me magjine e mjeli. Knolet kur Pensioneri nuk nalet po, kur të punu. a? Bravo. Për 74 vjet jam kur punës e kum nalë. As nuk e nalë. Me sa maqin të pi mjel, a? Me maqin i Maqinën e pas këtë mirë. Po, po. E menoj me rrit numrin apet. Apet me rrit, a? Po, Me po. rrit mi hek, me rrit mi Po, hek. po. Që shtë shkon Nuk kjo muj punë. me nejtu në patu. Dhe në sa copa po do mi bo? Vallaj, Sa ti zënë që to, që a? tu 5 copa i zen, ma I shumë zen. nuk i zen. Po. Boll, pe. Veç menoj me transferu pi këtuhit. Bravo Adi? të koft, po. Se ngosht, se po këqyri mi mojt ma shumë. Dhe ma shumë po do, a? Ma shumë, po këqyri mi mojt edhe vjeta ma shumë. E ka llogari, sa ora rritën dhe që ky 3 muj, apo, Ky tre i ka bo, a? 3 muj, po ai 1 muj e gjysmë. A i mirë kë ka, Po, fort. i mirë shumë. Këta të dytë janë të kësaj, a? A i ke ble? Jo, që të a kum ble. Sa e more? Si shita 650. Si e shita atë lopën e blejtë Po, e këta? bleva këto. Me një herë investova, Më do a? ke thatë këtu. Është, i fajo, do ke, i mirë kë ka. Shumë i bukur, po. Shumë kë ka i bukur. Edhe lopën e kam bukur, te 25 litra shka. Dita, a? Po. Elhamdulillah. Jo, po. Jo, ai, ti për veti 2-3 litra, A, po. po dhe, po, na djath jesu Po, ma shumë. djath. Po, më ka pak veç djath e A po bojmë. bën djathi mirë? Po, mirë, 4 euro për kilograme. Perfekt. Po, që, 4 euro kilogrami, a? po. Që të je morën kejta koshia, edhe ato e kena rene kom mësuse, ato shoshet e sajnë, miqasia, kejt. Nuk dalë në treg, kur nuk më Po, a? ja, nuk më bjen me dalë në treg. Pas këtë sigurt, a? Po. Që tu e pas këni farë burrit mirë, dhe, pas si Rahim? Marak është djali shumë. A djali për Po, rengati, valla, a? Ma shumë ai se unë. Vallaj, po. kë ka maraklit, Po, pas ka ti, ga, ja, po. dhe ai s'punal Po, ka. dhe, ja, s'nolët. Ai shet e ka këto shitoren, shet filtera, shitoren banu. Po. Po. Mu qëto pishat të pëlqejnë shumë. Po. Qëto pishat i pas të mira. Qëto s'po thoshin. Ha? Qëto s'po thoshin. Po, a? Po, qëto ma të mira. Po këto, këto ma si mazidalla diqysh, ha? Po, po. Kjo mirë ki. Ma e mirë është se ajo. Ajo, ajo diqysh pak ma ndryshe. Ajo, e, qëto ajo ma e shtrejtë është? Po, a po? A, po, valla. Qëto i kina pasë të të mëdha, na thonë, qëto se lash me pre, më dhem. Po, a? Po. Ja, loqkë pas një vëllaj. Sa ti hjeki kejta shash. Me Ramazan mirë? Mirë, bukur shumë vëllaj. A po të munon? Jo, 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 jo. A po çohesh herët? Po, që aty para katërve pak. Po, po a? Po, ti. Bravo, ja, po. Bashën ka pe bën? Bashën e kom, kejt për pore e kom qëtu. Që që ato e kur më bli, a për shiko rruga? Po. A këto? Edhe që pjesë gjysën i saj alë, që te ku është kallëzoj. Hajde. Qyra, për që atë pemën atje. Po, hajde Te që atje janë. Po, a? Po, po, te që atje. Jo në tash e kina bo këtu një hektare 30 are. Pas një vend, po, e këto e kum ble, edhe ato anën e kum ble, a këto, me 25 arë jam dalë, këtu. Po, a, pi kajt je dalë? A, jam dalën që atje mrena në fshat është po. shpia asinje, edhe tash në Me 25 je dalë, sa i ke bo tash? Tash i kum bo një hektar e 25. A, një hektar e paske shtu, a? Po, po, një hektar e Elhamdulillah. Po. E shpin një kum maru djalit këtu. Sa djem i ki? Tre i kom. T'i rujtë Zoti. E një vojzë. T'i rujtë Zoti. Vojza është në pulat janë të mijat atje krejt. Kejt tuat janë pulat, Kejt atje, po të mijat janë ato. Sa copa i ki? Jo, një 30, kena pas shumë, po i kena pri. Vallaj punëtor ku ke pasi Rajm. A, pun punëtor jam punë edhe, edhe në fabrikë jam kon punëtor. Ti ke punu në fabrikë, a? Në çfarë fabrike? Rrymën e kom prodhu në Kosovë në. Rrymën, qa? Në bile që valla 37 vjetë. 37 vjetë, po, udhëtojshe për ditë? Udhëtojsha për ditë, valla ma shumë kom udhëtu kom se, se me kerr, se kerr s'kisha. Në atë vakt? Po, po me tri ndrrime, po. Me tri ndrrime? Po, A u mërzite kur e la Obiliqin? Valla boll. A? Boll. Janë një vjetë. Një një vjetë s'më vishen veti, a? Ani, që tash jem mësu nëpër katon këtu. Jem mësu nëpër katon, që që një në e kum pas pemë. Me pemë e kum ble, po uj, i ka tha uj, shumë ka pas si vjetë, që? Ale, e, na e prishi po më doket krejt. Po, që ajo kun... Knej shumë ka pas uj. Po, që atje në fund të kun lejthia tani, qërshia, Pak edhe do ora janë të kësia të hershme, janë, e, mirë po, shumicën i ka tha. Janë konë 250 trupa, se janë metë 130, me thonë. Po, a? Po, valla. Uji. Uji. Shumë uji po, ka Shumë uji ka. Ishalla që tash nuk çohet me ra naj farë... Ishalla, ishalla, valla. Naj farë po. bore, naj farë bryme, me na i prish pemë, se që pemë pas kanë lulu. Hala, që qërshia kanë, po kanë nisë me lulu. Herët kanë nisë. Herët, kjo... Çohet në prill vjet diçka t'i prish po, kejt. Po, Për që këto tash kom i ndrru, që to se i kom mjellë të reja nëpër to, tash të mollat duhet me hjek këto, duhet me hjek këto të moçmet, me lonë të të rejat. Rrushi, që apëshe që të rrushi para shpis. Po. 100 kg mos i pas pas, a ma shumë. 100 kg? Po, vallaj, tri copa janë. Po. Vallaj, bravo të koftë. Po, ti, këta drejta... Toka po punon hiq? Tokë i kom tre këtje. Që pi po, punon, a? Po, i kom një hektare 30 ari i kom gronë, tjerat i kom lonë për misër. Për misër? Po. Për, për gjo, a? Po, për gjo. Po, ti. A po mun me jav bo qymin? Qysh ja? Sa po, dush? Po, qymin ja boj se... A sillëm pak qështu? Kthehemi që knejna, po, po falë se po harroj. Po, ata më puna, thuj, thuj puna jote o kjo. Kërkoj falje për betë. Po, e qështu vallaj. Pa punë s'ka. Me sa vjet ja ke nis me punu në kek? Në kek a? Po. I kom pasë 28 vjet. 28 vjet. Po. A ke kry naj sen për këtë drejtim? Po, makinerinë e kom kry, plus fabrika më ka dhonë naltën, po, pregaditjen e naltë, si shkollën po. e naltë, aty. Kryesore, jem konë i, i shumë i aset, i përpekt në punë. Fort e kom desht punën, fort, fort, fort. Nuk di një njeri që e do punën ma shumë, ishalla, e din? Po. Veç që tash, edhe ju kom nimu trive, se u habita, trive gjenerata të reja kur kanë ardhë mas lufte. Veç te unë janë drejtu se unë nuk fritojsha. 100 herë thojsha vetëm, a më resh, jem konë gjendje me ja spjegu. Edhe mu kanë falenderu, falenderit 100.000 herë, pse i kom pregadit edhe se kom pas me në madhe, sikur dikush e di. E kom pas qef me, me mësu. Edhe u mësu më vallaj. Po që. Elhamdulillah, që ato ta ka dhonë Zoti. Po pasha Zotin, i kom nimu, shumë i kom nimu. Po. Edhe... Mirë po kum pas ku jam i nimu, se janë kon shok. Po ty, be, djem të mirë, janë kon në përgjithësi, ke djem të mirë. A po të thirrin najherë? Vallaj, po shpesh më Po, a? thirrin. Falja më bojnë për një shok e kum pas, pi që atje që thash Rubovci, Po. e më qëshin të falja, më thirrin telefon, hala i kom numrat krejt, e, i kom telefonit. Na iftara e hëngrët, a s'u bo? Jo, për iftara, S'po bo, i largu. po. I largu, Po. ani. E, qështu? Bravo të koftë. Po, ti. Qërë, kam thonë, bon mirë, gjonë mirë. Po, unë i kom nimu edhe ata tash s'më harrojnë. Po, po, ti. A ke dash dajmë rrymën ti, a? Rrymën a? Po. E kom desh gjithë vëlloj. Po, e, faleminderit për Zotit, një, e kom pas një qikë doja që aty, ajo më punësoj aty edhe që u bo, U bo, po, u plaka që aty. u plake. Po. Edhe kur ke punu atje ke maj gjo, a? Po, që shi edhe, ma, Dajm. edhe ma shumë. Po, a? Edhe ma shumë, i kom pas të nënë frymë i kom pas, të mëdhaja. Edhe në punë edhe me Po, gjo. ty, po, po, shoqja më ka nimu shumë, edhe Po. djemt, janë konë tri, vish, shoqja më ka nimu, edhe ajo kursi isha këtu, i këqyrë ke vetë, ajo. I du, po do me që asë kom flejt ato. Herë me që thash e kom pas atje te Po. baba. A këto? Atje baba edhe i o konë marak shumë, në lëp o konë marak, o konë kali. Kalin e kom majtë për makit dy muj se kom ditë veç e kom majtë sikur Gjermani që e manë, ati për qe. Po. Në skaj, në skaj shtallës. Po ti. Hej, qërë po na i qizon këtu, mos bëni hajgore. Ja, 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 këta kë kanë të E mirë, qështu, kë kanë. po. Pa Ciraem, na të falenderojmë shumë. Po. Allahu S'ka të për shpërbleft. Edhe juve, Inshallah edhe shihemi juve. për të mirë. Edhe juve, inshallah, kaloni mirë. Edhe gjithë. kur të vim E që të keni herë tu kam keni- bo një 10 fryma, një Keni, keni 15. inshallah, faleminderit. Menoj që atje vëlla me maru. Që atje po më... Që atje me maru, ma larg shtëpia, Ma- atje. Edhe me rrit. Venin ja pas këtë caktu Po, me që, që rëndësi. aty vëlla, duhet me maru, po se unë e kam një djalë në Kanadë. Ai është që 10 vjet në Kanadë. E fal atina që i kena ble këtu të troje, a këtu se këtu unë s'kisha mujt me benzin mi ble. E tash edhe ajo është interesuar, a këtu? Edhe unë e nimoj ka pak, e kështu që mu largu pak për këtuhit. Ati se shumë ngatë këtu. Qashtu, po. Po vjen era verës ka pak. Që atje, a? Që atje me maru. Po. E çdo, po. Kur të bëhet Inshallah, kismet a? na ki këtu. E, po dhe faleminderit shumë. Faleminderit Qashtu, shumë. Qashtu.